Shkëndi gatimit, mirë se erdhët, ju përshëndesim nga guzhina jonë. Mirë mëgjes, zonja Vilca. Mirë mëgjes, mirë se erdhët në emisionin tonë. Jam e ngutë se duat filloj punën më njerë, basi më duhet të ftof pak mishin e grirë, të bëjmë një gatim ndryshe, sot. Në mish të grirë, absolutisht qofte, do të vendosim në një tavë, mund të vendosim... E mendoja të vija dhe një tavë keku të gjatë, por... Ajo ka një zbukurim sipër me pjesën e domateve, pra është mish i grirë në furme me domate. Domate, po shoh edhe listën. Do të përdorim edhe domate të thata brenda, do të jetë shumë e shijshme. Ostoja nuk është se shkon shumë, aty jemi. Por kjo recetë me këto përbërës që kam unë në tavolinë, zakonisht është për 4 veta, po unë mendoj që me sallatën që do të mbështesun, mund të hanë lirshëm. Bollshëm 6 persona. Prandaj mos u trëmni nga vlera që ka. Për të realizuar këtë recetë duhet 600 gram mish. Mish i grirë, mirë është që në mishin e grirë të jenë miks mishrash, mish viçi, mish deri, sepse japin një shije të veçantë. Asë cila ka të rrëmë karakteristike. Në qëse keni mishin e derit në qikë si pancetë të grirë së bashku, shkon shkëllqyshëm. Një kokër qepë të grirë në rende, shumë hollë. Jo në copëza, në rende kam grirë dhe unë, 2 thepi hudër që do të grimë shumë imët, kemi borzilok për dekor, kemi 2 lukë gjele, 500 borziloku, mund të përgatis një vetë, por për 2 lukë gjele, ndoshtë të hargjoni më shumë, e blinit gatshme dhe bëni dhe një pastë të divele, kemi 60 gram domate të thata, kemi 5 kokra vezë, 2 lukë mjelë, një majluke sodë. Unë edhe kur bëj qofte ndonjerë në shpi, marë pak sot aqë sa më mbajnë dy gishtat, për arsye se e bën më të shkrifët, e bën e frynë, po jo të ateprojmë asë njëherë. Kemi një gotë qumësh, 200-250 ml qumësh, krip, piper të zi dhe harë moskat. Këto janë përbërësit dhe një lukë gjallë vitam që do të luajmë tavën, po pa tjetër dhe një direkt. Këtu, me që ne sot po përdorim mishin, do të kemi shumë kujdes nga si flasim për shëndetin, do të përdorim vetëm 2 lukë vaj ulliri. Ja, 2 lukë. Me njëherë këtu, do të paordisim qepën. Qepën dhe mishin deri sa qepa vetëm për 2 minuta, shumë pak. Ndërsa mishin do të lëmë që të theket. Të marri pak në gjyrë, e kam vendosur këtu ke kjo plaka që është pak më me shpejt, ja ta një të dhe këtu, se duhe që të më të mbaroj pun për ersye se thash që të atrazoj mishin me vezën dhe me qumshin, duhet të më ftohet pak. Pra qepa duhet të jetë e tretur deri në momenti që të të mbaroj pun dhe me mishin. Në një kohë më të vonshme, tek mishi dhe ke qepa, do të shtoj hudrën, se ne kemi thënë që hudra duhet të kaloj sa më pak në temperaturë të lartë. Për arsye se, me që jemi në këtë stinë, në këtë kohë, të ketë atë rolin e mbrojtjes. Po. Të imunitetit nga virozat, griprat. Pra, si që shikojnë, nishi me njerë, ja ti marrë në këto. Se unë jam i qikë shumë. Si me fiksim për me i lënë për pasra. Ja, tani e ka urdisim mirë që mos të nëngjitët, e? Do të atrazojmë sa të ndryshoj atë ngjyrën e vetë, që të... Po, të ndryshoj ngjyrën dhe mundësisht dhe visa mishi të filloj të thërmohet. Niki, do të më atrazosh tu duke tentuar në mes që mos të më ngjitët, e? Dhe kam dhënë një tigan pak më të holë që të duhet. Atëhere, bëj gati pudrën. E gri dhe pudrën imë. Dhe tani që aty nuk është më temperatura shumë e lartë, po ka rëndësi. Edhe qepa nuk duket fare, ke grirë imët. Po, shumë imët. E kam grirë me rende nga pjesa më e trashë, kuptohet. Tuaj se po ndryshon gjyra e mishit, me temperaturën e lartë. E edhe më dhe hudra.
dhe i trazoj. E lëm që më avashtë të trazoj. Pak këtë që të rinë qik në kontakt me temperaturën. Që do bëjmë tani? Ndërkohë, unë vazhdojë, e bëjmë të gjanë në këshëm që të lërej që tani, sa të përtitët qik ajo. Tani, do të marim një tasë. Do të më dimosh, Niki, si ndajmë në mes? Dhe me domatet, jo në mes fare, do më dohëqim vetëm... vetëm këtë pjesën, kështu. Pa. Me gjithë lëngë më duhet, ha? Pa. Të t'jap një pjatë. Ti vendosim në një tasë, ose në një pjatë, dhe po i marrë me njanë. Se më duhet po thuaj se, që të mbuloj komplet si përfaqen me këto gjysmat e domateve në këtë formë, dhe i lëngë kështu. Okay, do të vendosësh... Po, do të vendosen me kokë poshtë. Edhe kur të gatuajmë, tani në këtë tas do të rrahim edhe një çikat tele. E vezëve. Rrahse. Do të rrahim vezët me pak krip, dhe me pak krip për arsye se pestoja ka krip vetë, ashtu siç themi në zakonisht që e ngatruam me njëra tjetrën. Po. I rrahim vezët. Shiko, një porcion si i veçantë duke si kështu që si recetë si ide. Shumë e veçantë, shumë e veçantë dhe shumë e shijshme. Mund ta shoqëroni me oriz, mund ta shoqëroni me një pastë. Unë bëra një zgjedhje tjetër. Do ta shoqëroj me një sallatë me patate. Ku do të përdorni specin, do të vendos dhe perime të tjera. Tani këtu unë do të hedh pesto. Dy lukë, më falë. Që t'ja u të regoja në visave, një, t'ja dhe tjetra, dy lukë pesto. Pestoja, kjo loj pesto, është e bërë me stika kishe, është e mrekullueshme. Që të them? Mund t'a bëj vetëm visat, të shpi me borzilok, me vajullire, me hudra, me... Po, kemi bërë pesto edhe me borzilok, edhe këtë loj pesto e kemi bërë. Po, madje kemi bërë pesto edhe me majdanos. Po, edhe me rukola kemi bërë. Me rukola. I trazojmë së bashku, sigurisht që ngjyra fillon dhe ndryshon. Tani, do të hedhim. Pra vezët, peston, qumshtin. Gradualisht, qumshtin. Të hedhim një sy mishit, se mos ja, se nga nxehtësia. Mishi është shumë mirë. Pra du të bëhet si kokriza kokriza, po. Të thahet, mos jetë po. Me lëmë. Po thuaj se kemi afruar, por duhet të gjejmë një enë pasaj që ta hedhim që të naftohet shpejt, se nëse do ta hedhim me njëherë vezën këtu, atëherë do të na mpikset. Po. Tani do të marrë një sip të vogël. Dhe këtu do të hedhim dy lugë mjell. Bën lukë, thot Niki, tani unë, e fuz do të të lukën ke mjeli, ja. Detyrimisht do bën një lukë tjetër. Mund të hedhësh ashtu si që është. Jo, po, unë duhet ta konkretizoj. Ma është masën. Ja, një lukë ishte këtu. Dhe i hedhim që mos na bëhet këshu me topta. E trazojmë. Tjetër. Tani, ja, domatet janë gati duhet, që do ta vendosësh si për sipër. Ndërkohë të bëj një përmbledhje të përbërësve zënja Vjollca, sepse na duhet që të vazhdojmë me punën sigurisht. Kemi recetën tonë të parë, sigurisht që kanë çik më tepër angazhim nga ana juaj, qoftë me mishin me domatet, me miellin edhe me salcën që do përgatitet. Mish i grirë me domate në furrë është kjo recetë me 600 gram mish të grirë, një kokër qep, 2 thelpin hudhër, 2 lugë gjelle, 5 to borziloku, 300 gram domate domate qeshi, 60 gram domate të thata, 2 lugë gjelle vaj ulliri, 5 kokra vezë, 2 lugë gjelle miell, 1 gotë qumësht, gjysëm lugë kafeje me sot buke, krip, piperizi, arë moskat, 1 lugë gjelle gjalp, borzilok. Ta
tani tek tasi kemi hedhur edhe mjellin, zonja Vjollca, sa luk mjellove gjithsej, se ndoshta nuk arritën ta kuptojnë, dy luk gjelle mjell. Nuk ka ca mërzitet, ja? Na grillet. Nuk mërzitem fare, ma dhe angazhim, nuk është shumë e veçantë. Kemi domate të fata, nuk janë të vendosura në... Në vajulliri, është thjesht domate e fat. Do t'i presim njërë këshu në dysh, në dysh pastaj në copëza të vogla. Në regull. Një shi e të veçantë. Shumë mirë, do t'i bashkojmë edhe me... U mori pak në gjyrë, ashtu duhet. Dhe, shiko, e theksoj, duhet të thërmohet, nëse nuk thërmohet në këtë formë, atëherë nuk kemi realizuar atë që dëshirojmë të arrijmë tek kjo recetë. Pra, jemi në këtë fazë, mishin e thërmuar me hudrat dhe me qepën. Po. Kemi të përgatitur këtu 5 ton bashkë me vezët edhe me mjellin. Po. Kemi prerë domatet, kemi prerë domatet e thata, kemi borzilokun për të përdorur arën muskat, ndërkohë pas publicitetit do të shohim se si do ta vazhdojmë recetën. Ka shumë pak publicitet. Mirë se u rikthyet, është vazhdon Vila 24 me këndin e gatimit, është receta jonë e parë, të cilën në fakt nuk e kemi vazhduar, do dorim që ju anvisa të shihni procedurën e punës recetës mishi grir me domate në furrë, do të doja që zonja Vjollca të bënte një shpjegim para prak, çfarë kemi sjell deri në këtë momente, duke filluar me mishin. Hapin e parë kemi vendosur dy lugë vajulliri, kemi kaurdisur qepën të grirë në rende, s'kemi hedhur kripë fare, dhe mishin, derisa mishi të thërmohet. E kemi lënë më njërë dhe e lamë të ftohet. Tani, në një tasë kemi hedhur vezët, 5 kokra vezë, i kemi rrahur ato, 2 lukë pesto, i kemi përzirë së bashku, një gotë qumësh, pak mjellë që mund t'a kishim trazuar dhe sodën e bukët së bashku me mjellin, dhe një majluge sodë buke. Ja, shiko sa pak, sodë buke. Mund t'a kishim trazuar, thash edhe me mjellin. I trazojmë së bashku, kemi hedhur krip, piper të zi, do t'hedhim dhe arë moskat bolshëm, është njësoj si pjesë e bechamelit, ose e lidhje si do të bëj qumështi me aromat dhe gjithë përbërësit që janë këtu brënda, së bashku me mishin. Mishi detyrimisht duhet jetë iftot, se iftot. Edhe i vakët, por ju i nxehtë sa po të dalin nga tava, nga tigani. Këtu tani në tavë e patnikin, e kemi lyer me një lukë gjallë dhe tani, të gjithë këtë masë, do të hedhim në tavë. Furën e kemi parangëror, temperaturën 170 gradë, dhe hedhim këtu të gjithë këtë pjesë. E hapim. Mirë. Kemi dhe domatet e thata. I trazojmë së bashku, mund të kishim trazuar dhe në tasë. Njësoj është, thjeshtë... Po. Ja, këtu, rruga, radha. I hapim mirë, dhe tani që do të bëjmë, duke përmbys këshu si që janë, domatet, do t'i vendosim tave? Dhe do të mbulojmë tavë. Një kosisht do të lëshoj dhe një qik lëngë, a i lëngu domates do t'a bëjmë shumë të shishme, i vendosim këtu. Shtë dhe shumë e këndshme, shumë e bukur me këtë vendosjen e domateve. Po. Ato do të... Piqen, si të thuash. Po, do të piqen dhe lëngu do të bjeri tek veza, nga bëj gogjat shishme. Ja. Vez, në bëjti që tjetër, vetëm të vendosim tavën të shmonë në... Ja. Në furë, në temperaturë 170 gradë, do të lëmë për mbi 30 minuta, do fillojmë të shohim tavën kur të kalojmë 30 minuta në këtë temperaturë, jo më lartë, se bëtë fjalë për vezë dhe në nëzjetë, ndërkohë që brënda mund të mbetet gjethet e borzilokut, kemi në fund fare, vetëm për ta serviru. Ja, ta pëshim që këtave. Ndërkohë, po ju lexoj përbërësit e recetës për të bërë një përmbledhje të dytë të tyre, mishi grirë me domate në furë, 600 gram mishi grirë, një kokër qepë dhe 2 thelpinj hudhër, të treja këto përbërës do të kaurdisen derisa mishi të bëhet kokriza. Më pas, 2 lukë gjelle pesto borziloku, 300 gram domate qeship, 60 gram domate të fata, 2 lukë gjelle vaj ulliri, 5 kokra vez, 2 lukë gjelle miel, një gotë qumësht, gjysëm lukë kafe e sot buke, krip, piperizi, arë moskat, një lugje dhe gjalp, borzi, lok, përbërësit, bashkohen me njëra tjetërën, për të kryuar, le themi, një mas të tilë, të cilën do të vendosim më pas në tafë, mbi to domatet qeshi. Kjo ishte
tava me mishin e grirë dhe me domate qershi, po i vendosim për të pjekur në temperaturën si kundër e thazonja vjosa 170 gradë. Dhe kjo ishte receta e parë, ndërkohë, gjatë kohës që kam lexuar përbërës dhe vjosa ka sjell në tryez përbërës të tjerë, është një salatë, si kundër e thamë, me patate. Do bëj salatë me patate, kombinuar me qiqera, por dhe me perime. Dhe unë mund të kaloj vetëm në 4 minuta specat. Specat me kungullin të prerë në shkopinjë dhe me gjysmë luge, me gjysmën e hudhrës, do t'i kaloj në tigan, se dhe këto duhet të jenë të ftohta para se ti pasi të bashkosh me pjesën tjetër. Me pjesën tjetër. E kuptoj. Interesante në fakt kombinimi i patateve me legume, thjerrzat, qiqrat që kemi sot po, në gatim. Që po të mendojmë se mund të marrim që kolesterol në përmjet mishit dhe në përmjet vezës, dhe se verda vezës ka pak ndyrë, atëre në ndihmojnë qiqrat që na i nivelojnë. I nivelojnë dhe i neutralizojnë. Do të realizojmë në pjesën tjetër, kjo ishte, le themi, përsa i takon kësaj hapësire të gatimit, ne do të mundohemi që të, kur të rikthehemi, të kemi bërë gati gjysmën e punës, në mënyrë që të tregojmë procedurën hap pas hapi, takohemi pas pak. Dhe jemi rikthyer, është pjesa e dytë dhe fundit e këndit të gatimit, do të përgatisim një sallatë shumë të shijshme me patate, me kungull të skuqur dhe me qiqra, do të kombinojmë pra legumet me patatet, është një vakt i plot, s'ka nevojë për bukë. Ne mund ta shoqërojmë në vend të bukës tavën që kemi vendosur për të pjekur. Mund të konsumoni në një dark kur ju do të konsumoni pak patate dhe shumë qiqra. Atëherë përbërësit duhet një kungull, një speci kuq, 600 gram patate, 150 gram për person mjaftushëm, një kuti qiqra, një qepë e vogël në kubik, një lug kafe kumim, lëkura e një gjysme limoni, pak majdanos dhe gjysma e hudrave. Duhet në dy thelbi hudra, ku unë kam përdorur vetëm gjysmën. Dhe përsëri dhe gjysma e lëngut të limonit. Tani, duhet dhe dy lug vaj ujiri. 4 gjithsej vaj, po 2 lug këtu dhe 2 lug ke salca. Po, do të hedh këtu. Te kosi. Ke kosi. Unë këtu kam 1 limon. Ja. Sot për darë, gatuan një këtë recetë të salatës. Lëngun e limonit ke kosi. Për recetën e sotshme, unë nuk përdora fare majonez. Kam në stendinën time majonezën Helmas, por për të ulur që kalorit. Nëse do të përdorim vetëm pa mishin dhe pa... Mund të hedhë edhe një lukë majonez këtu. Jep shumë shijet mirë. Dhe shije majoneza me patate shkon shumë. Do të hedhë 2 lukë vaj ulliri. E largojmë dhe vaj. Pra kosin, limonin, vajin e ullirit kemi edhur dhe në këtë momente. Do të hedhë një hudhër e hodha. Gjysmën e hudrës, tek specat kur i trazova, dhe gjysmën... Po qaj bërë, se që bërë një gjë hudrës të zemë, Luca? I hodha pak krip dhe e shty pak shumë e dorë, se nuk duaj që të më jetë këshu e coptuar. Në dzirë dhe ato yndyrën e saj, dhe është bëhet më e mirë për salata, apo kur kemi një dressing për të përdoru. Ja. Edhe hudrën, e hedhim këtu. Do të hedhim lëkurën e limonit. Do të hedhë pak majdanos, tjetërën do të apudros. Do të hedhë një lugë kafe kumin. Dhe kjo është pjesa e dresingu, do të trazoj njërë këto së bashku të gjithë. Do të hedhë edhe qepën këtu. Do të një mazëm, edhe... Edhe qepën këtu. Qepën e ke grikë shumë në copëzat të vogla. Po jo të gjithë, se duhet qikë më e vogël qepën. Mjafton kaqë. Pra kosin, limonin, vajin e ullirit, qepën, hudrën, lëkurën e limonit, majdanozin. Dhe këtu e kemi gati salcën. Tani, në një tas ku do të vendosim ne që ta... Sa salatën për ta servirur. Ja këtu, nga del këtë tas. Te jeshilja, jebë dhe atë... Besoj se delë, besoj se delë, se mund të edhim sa të duham. I edhim dhe një qikë krypë kësa? I edhim krypën, për t'i dhënë komplet shies. Dhe pas i per? I per të zi, krypë, shtes e
pjesës së dressingut që është kryesor. Unë e bëra si salat për ta vendosur në anë. Nëse ju do ta konsumoni vetëm si salat, për të ngrënë një vakt, mund të merrni dhe një fetë djath, aq sa është një kuti shkrepse. Po. Haqësh gramaturat që ne mund të konsumojmë. Si edhe një të djathin do ta shoqërojmë për të thërmuar apo jo, më vete? Jo, më vete mund ta vendosësh në anë të pjatës dhe është një porcion që ke marr proteina e të gjitha çfarë duhen. Tani vendosim patatet që i kemi zier më parë, i kemi prerë në kubik. Po. Hedhim specat e gatuara më parë me bashkë me fungut. I kemi kaluar pak në vaj ulliri dhe qiqrat që janë të zjerat gatshme, vetëm do të shpëlahen. I trazojmë njërë kështu të gjitha së bashku. Edhe ngjyrat i ka, shihet vlerat në ngopë si recetë. Pra kungujt dhe specin e kemi kaluar në tigan për 3-4 minuta. Sa të zbutem pak? Sa të zbutem pak dhe me një gjysëm do t'i trazojmë për sëri. Është pjesë kryesore kjo pjesa e salcës që përgatitëm, sepse i rregullon komplet shije dhe limoni nuk duhet më. Në rastin se do ta përdornim majonezën, meqense ne nuk e përdorim për shkak se do ta shoqërojmë edhe me tavën e mishit. Do ta ithnim aty tek tasti ku përgatitëm tekosi. Tekosi. Do ta trazojmë tekosi. Tekosi. Tani unë i trazova këtu, doa ta hedh në një tas për të servirur. Në një tas që edhe kështu miru është, po meqense nuk duam që të duken të gjithë përbërësit, ëh. Ai dua që të jetë tasi shumë i pastër në servirje. Ashtu duhet. Yeah. Dhe të gjithë përbërësit janë, si thua, ngjyrë me salcën që u përgatit dhe ajo i jep atë kompleta të shije e këndshme. Ne do të hedhim vetëm pak majdanos dhe salata është gati për të servirur. Sigurisht që tava me mishin e grirë dhe me domate që shi ka nevojë ende për kohë, për të pjekur dhe sigurisht që nuk mund t'ja marim kohën për ta servirur, sepse ta shohim edhe njëherë t'hedhim një sy. Janë zhytur domatet tek mishi tek veza, sepse sigurisht do të zvoglojnë madhësinë e tyre për shkak të nxehtësisë, do të piqen dhe të rishon dhe lëngur. Madje është rritur volumi, sepse ajo pak sod që ne kemi hedhur. Volumi i mishit, i salcës, e kam dëmuar mielli, veza sigurisht që fryhet, ne mund ta nxjerrim deri aty që ta shohim. Ne mund ta sjellim deri në këtë fazë. Ta shohim, ta vërtetojmë këtë fjalë që po themi ne. Po, se si do të përgatitet dhe si do të jetë trajta përfundimtare e tavës. Tava do të largohet kur domatet të marrin një ngjyrë pak si të kuqërremt. Ja. Ne po themi që kanë marrë atë ngjyrën, por duan akoma më shumë dieta aroma e borzilogut të pestos që u përdor dhe mua më duket sikur është drejt pjekjes, kujdes mos digjesh tek dora tjetër. Po mbus furrën. E drejt pjekjes, pra janë ka vëllu të rudhen domate dhe kanë fjallon që kanë lëshuar dhe lëngu. Po, kështu është. E tyre. Është lëngu i domates. Ja. Është shumë e shishme. Provojni se do të mbeteni shumë të knaqur. Pa. Dhe mos harroni të ithni sodën, sepse ajo e realizon fryrjen e... 6 persona këtu hanë lirë shumë fare. Do më thonë është një porcion goxha i madh për të konsumuar 6 persona. 6 persona. Megjithëse në ekran do të shohim tani koston e recetës së tavës me mishin e grirë për të kuptuar, ne kemi vendosur aty kostoja për 4 deri në 6 persona, pra 6 persona është mjaftueshëm, shumë mirë. Për person, 630 lekë është kostoja e kësaj recete. Edhe njëherë po u lexoj përbërësit, 600 gram mish i grirë, një kokër qep, 2 thelpinj hudhër, 2 lugjelle pesto borziloku, 300 gram domate qeshi, 60 gram domate të thata, 2 lugjelle vaj ulliri, 5 kokra vez, një gotë qumësht, 2 lugjelle miell, gjysëm lugje kafeje sod buke, ar moskat, krip, piperizi, borzilok, një lugjelle gjallë për lëryerjen e tavës, pra gjithçka. Kujdes. Ah,
Disha të them që duhet kemi shumë kujdes tek soda e bukës. Lugët e kafeve ndryshojnë. Ndryshojnë madhësisht. Kur them një lugë kafe, bëhet fjalë për ato lugët e vogla që ne trazojm kafe në lokale. Po. Ajo është masa që unë jap në recetë. Për lugën e kafes. Një lugë kafe plot ose një maj lugë kafe duhet sot. Se nuk duhet që të mbaje era sot, po soda të veproj aq sa duhet. Të veproj sa për të fryrë masën. Po, dhe besoj se ka vepruar mjaftueshëm. Po. Është mjaftueshëm, domatet janë rrudhur, besoj se edhe shumë pak mund të qëndrojnë në furrë dhe ne u ta provojmë shijen që ajo do të ketë. Dhe 7 minuta, 8 minuta dhe gjithçka. Përfundon gjithçka. Kostoja e sallatës për t'ia dhënë pak a shumë si ide se sa na kushton ne kjo sallatë me patate kungull të skuqur dhe me qiqra, do ta ndiqni tani në ekran për të kuptuar dhe përbërësit, po lezoj edhe aty të përmbledhura, për 4 persona është 240 lekë. Është shumë e thjeshtë në fakt dhe shumë ekonomike si recetë për të na përmbushur një vakt. Po, një darkë më thashë. Një darkë shumë mirë dhe s'ke nevojë as për bukë. Lexoni edhe për bërës, unë lexova edhe një herë në menun ton. Të dyja recetat ishin shumë të veçanta dhe besoj se shumë të shijshme, shumë të shëndetshme, me një kosto mesatarisht të përballueshme nga të gjithë ne. Të falenderoj zonja Violë, se do të ofroj ujin fat. Të çloth. Në çfarë do lloj kohës tine, momenti të ditës? Uji është ai që nuk duhet të ndahet çantës tuaj dhe ditës tuaj. Faleminderit fap që je i pranishëm në tryezën tonë. Folëm për sodën e bukës. Ndam disa informacione të rëndësishme që vinin në rafshin e kurioziteteve se si soda e bukës gjen përdorim jo vetëm këtu në kuzhinë, jo vetëm në gatimet tona në shumë receta, qoftë ëmbla, qoftë të kripura, por ka veti të jashtëzakonshme. Po. Është kushton pak e thashur dhe ka vlera të mëdha. Ndaj do doja që ta mbyllnim hapësirën tonë të gatimit me disa veti të sodës. Si mund ta përdorim sodën në shumë gatime të ndryshme, çfarë veti ka ajo? Materiali i përmbledhur vjen nga gazetaria Elda Lame. Ndërkohë, shihemi nesër zonja Violca. Faleminderit. Faleminderit. Bash në pjesën e tretë. Mirupafshim. Pothuajse në të gjitha recetat e ëmbëlsirave gjendet përdorimi i sodës së bukës apo pluhuri i pjekës, edhe pse kanë efekt të ngjashëm, bëhet fjalë për dy përbërës krejtësisht të ndryshëm. Soda e bukës është bikarbonat natriumi dhe, kur ajo kombinohet me përbërës acidik si dhall apo lëngu i limonit, formohet dioksid karboni. Për këtë arsye, ëmbëlsira në furrë fiton një volum dhe rritet. Acidet nga ushqimet gjithashtu e neutralizojnë shijen metalike të sodës së bukës për shkak të karbonat natriumit. Meqë i duhet aciditeti për të reaguar mirë, gjithmonë duhet jeni të kujdesshëm se me çfarë ta përzieni. Nëse në recetë për shembull shkruan se duhet përdorim dhall apo kos, mos e zëvendësoni atë me qumësht të zakonshëm, sepse nuk ka aciditet mjaftueshëm. Nëse nuk arrini dot të keni përbërësin e pluhurit, qumështit shtojni pak lëng limoni ose uthull për të marrë rolin e aciditetit. Pluhuri për pjekje është një përzierje e sodës së bukës, acidit dhe nisë shtesë së misrit. Pra, faktori aciditetit është tashmë i përfshirë kështu që nuk keni nevojë të shtoni lëng limoni ose uthull. Për të eksperimentuar përveç pluhurit për pjekje, shtoni pak limon dhe do t'ju duhet soda e bukës për të balancuar. E merrni parasysh faktin se pluhuri për pjekje është rreth 4 herë më i fuqishëm se soda e bukës, prandaj bëni kujdes me raportin.